Në ditën e partë të samitit të NATO-s në Baden-Baden të Gjermanisë gjatë pritjes së dhënë nga kancelare Angela Merkel, presidenti shqiptar Vlamir Topi është takuar me presidentin amerikan Barack Obama. Topi ka shprehur atij falënderimet për mbështetjen dhe ndihmën e dhënë për vendin tonë, ndërsa presidenti Obama ka uruar kryetaren e shtetit për antarësimin e Shqipërisë në NATO, duke u kthyer kështu në një aleate dhe partnere strategjike të aleancës. Në darkën zyrtare të liderëve botëror, presidenti Topi ka mbajtur edhe fjalimin e tij për shëndetës. Sipas faqes zyrtare të kryetarit të shtetit, Topi ka deklaruar se është shumë krenar dhe i lumtur që përfaqëson Shqipërinë në ngjarjen më të madhe në rrugtimin e rëndësishëm drejt demokracisë dhe lirisë. Në temën e diskutimeve në këtë darkë pune ishin Afganistani dhe marrëdhëniet Rusi-NATO. Diskutimet për Afganistanin do të vazhdojnë edhe të shtunën, kur sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Schäfer, do të kërkoj aleatëve të dërgojnë atje mbi 4.000 trupa për të garantuar mbarvajtjen e zgjedhjeve të gushtit. Në fjalën e saj, kancelare Angela Merkel tha se me marshimin e nesërm drejt kufirit mes Francës dhe Gjermanisë, bota do të kujtojë se është pjesë e një brezi të lumtur që jeton në paqe dhe në liri. Në mëngjesin e së shtunës, kryeministrat e vendeve anëtare do të nisen nga toka gjermane drejt Strasburgut, të shoqëruar nga kancelarja Angela Merkel, e cila në shenjë paqe do të shtrëngojë duart me presidentin francez Nicolas Sarkozy, duke shënuar kështu simbolikisht vlerën e paktit të paqes mes dy vendeve. Në fund të darkës zyrtare, liderët botëror kanë marrë pjesë në një koncert në nder të 60 vjetorit të aleancës. Më pas, ministrat e mbrojtjes dhe të jashtëm të vendeve anëtare janë takuar së bashku në një diskutim mbi strategjitë dhe sfidat e aleancës Atlantikut të Veriut. Shqipëria u përfaqësua nga ministrat Lulzim Basha dhe Gazmend Doketa. Mbrëmja ka përfunduar me një fotografi familjare të zonjave të para. Dita e dytë e samitit të NATO-s do t'i kushtohet Shqipërisë dhe Kroacisë, që marrin vendin e tyre si anëtar të aleancës, ndërsa ngritja e flamujve të dy vendeve do të bëhet gjatë një ceremonie të veçantë më datën 7 prill.